Vaznia do të luajë të shtunën në orën 14 në Loro Boriçi ndaj luftëtarit ndeshjen Raz dhe klubi Shkodra nuk ka bërë thirrje tifozëve që mbështesin skuadrën edhe këtë herë. Ndërkohë një nga titullarët kuqe blu mbrojtësi Erdenis Gurishta në prononcimin e tij për gazetarët në konferencën e sotme për shtyp e ka pranuar zhgënjimin që u kanë dhuruar tifozëve në disa ndeshjet më pashme, por kanë premtuar se këtë herë do jetë ndryshe. Tifozëria, sa herë kemi bërë thirrje për tifozëri? Shumicën e rasteve kemi zhgënjur, po i bëjmë thirrje që na përkrojnë dhe në fund, sepse jemi një ekip i mirë dhe realisht kemi shumë shanse që të matemi me çdo skuadër në Superligë. Mbrojtësi Kuqeblu ndër të tjera foli edhe për një dëmtim që po kalon, por edhe për objektivin për sfidën me Gjirokastrit. Ishte gol i parë për këtë vit, por fatkeqësisht ne humbëm atë ndeshje. Qose do ishte mundur për të marrë pikë, do e lija golin, domethënë, po kështu është futbolli. Ne nuk duhet ta çojmë këtë ndeshje që lëm pas, por duhet shohim përpara. Është vërtet që kam disa pozicione, por si do të thonë gjithë e dinë që unë roli im është mbrojtje, por kur e vendos stafi teknik, unë mundohem të jam maksimumin aty ku është e përshtatshme. Që ndeshjen e dursë të mora një dëmtim në shpinë, jam duke pas situatën bashkë me doktorat dhe nuk e ditë, do vendosim nesër, nëse do jem apo jo në lojë. Sigurisht që fitoria është detyrim, sepse tani nuk ka më justifikime. Kampionati po vjen drejt fundit dhe duhet se zban neshet mbran që të marrim pikë të plota. Realisht ky kampionat po tregon që me dy fitore je për Kupën e Evropës dhe me dy humje je për play-off që çon një kategori më poshtë. Kështu që ne nuk duhet ta bëjmë alarmante këtë situatë, po të marrim 6 pikë në këto dy ndeshje, përsëri do jemi aty ku ishim më parë. Vaznia pas luftëtarit ka edhe një tjetër ndeshje në Shkodër me Skënderbeun dhe kuptohet që objektiv do jetë padyshim fitoria e dy këtyre takimeve. Megjithatë, i gjithë vëmendja është përqendruar fillimisht padyshim tek sfida së shtunës me Gjirokastrit.